Do të shkojmë në një tjetër lidhje të drejtë për drejtë në këto momente, do të kem prapë Gjensila Kodrën këtë herë për një tjetër zhvillim. Bëhet fjalë për masën e sigurisë të dhënë për Gjergj Sukalin, i arrestuar për vënien e eksplozivit në Kamës. Është dhënë masa e sigurisë për atë që njihet si forti i Muslimshyrit. Të përshëndes Gjeni sërish, cila është masa e sigurisë? Përshëndetje sërish Juli, me kërkesën e prokurorisë ishin togat e zeza në gjykatën e Tiranës, të cilat caktuan masën e sigurisë atë të arrestit me burg pa afat dhe deri në përfundim të hetimeve, lidhur me tre akuza në fakt të ngritur andaj tij, lidhur me ngjarjen e ndodhur më datën 9 shkurt të këtij viti në zonën e Kamzës, kur një auto mjet shpërtheu me tritol. Konkretisht i cilësuari apo i ashtu quajturi si i Forti Muslimshyrit Gjergj Sukali akuzohet konkretisht për tre vepra penale: vrasje me paramendime mbetur në tentativ për interes, shkatërimi pronës me eksploziv, si dhe mbajtja pa leje e armëve dhe municioneve. Ndërkohë, ditën e sotme, vetëm pak minuta më parë ka përfunduar dhe kjo masë sigurie në fakt ndaj e caktuar tashmë arrest me burg ndaj Gjergj Sukalin, ndërsa si bashkëpunëtor të tij më herët, vetëm 2 ditë pas ngjarjes, policia ka arrestuar 2 persona të tjerë, 2 kushurin, konkretisht bëhe fjalë për Enver dhe Edmond Jakimi, por që masa e tyre është caktuar më herët ajo e arrestit me burg, por për shkak të hetimeve është mbajtur e fshet për mediat, për shkak të hetimeve dhe përgjimeve intensive që kanë mbajtur një nga personat më kryesor të organizimit të këtij atentati ndaj Gjon Menës në 9 shkurt në qytetin e Kamzës, në zonën e Kamzës, ndërkohë që në fakt arsyeja pse policia apo dhe prokuroria e Tiranës e akuzon Gjergj Sukalin për vrasje të mbetur në tentativ për interes është mbi faktin sepse nga përgjimet që ka kryer organi akuzës, por dhe hetuesit e krimeve në policinë e Tiranës, ka rezultuar se objektivi Gjon Mena, i cili mbeti i dëmtuar në gjymtyr, në të dyja këmbët për shkak të shpërthimit me tritol në automjetin e tij që kishte parkuar poshtë makinën, në fakt nga përgjimet që ka mbajtur edhe të dyshuarin si organizator të kësaj ngjarje Gjergj Sukali, nuk ka rezultuar se kanë pasur një njohje të mëparshme mes njëri tjetrit. Por me argumentin se dhe Gjergj Sukali tashmë është paguar apo është porositur nga persona të tjerë, persona ende të pa identifikuar në fakt, për të gjetur ndër mjetës të tjerë për t'i vendosur tritolin apo lëndën plasës e automjetit të Gjon Menës. Një hetim ky në fakt që tashmë e vetë një pistë hetimi që ka policia dhe organi akuzës, prokuroria e Tiranës, është ajo e një konflikti të mundshëm që Gjon Mena mund të ketë pasur me persona të tjerë ende të pa identifikuar, lidhur me akuzën e prodhimit apo trafikimit të lëndëve narkotike, si dhe një tjetër pistë në fakt ajo e konflikteve për çështje të tjera. Deri më tani në fakt janë vetëm këta persona të cilët akuzohen konkretisht për akuzën e shpërthimit me tritol të ndodhur në datën 9 shkurt në Kamës poshtë ambienteve të shtëpisë në fakt të shtetasit Gjon Mena, objektiv i këtij atentati, i cili në momentin që ka hapur automjetin me pultin e makinës, në fakt ka shpërthyer dhe lënda plastëse, fatmirësisht mund të themi pa pasoja të rënda për jetën e tij. Ndërsa identifikimi i dy kushërinjve Jakimi është bërë që në momentet e para që ka ndodhur ngjarja nga kamerat e sigurisë, për shkak se në banesën e tij ka pasur 3 kamera sigurie, si dhe më pas automjeti tip Fiat me të cilën ata kanë lëvizur dhe janë larguar në drejtim të rrugës dytësore, në fakt që nxjerr më pas për t'u larguar në drejtim të Durrësit, vend ku do pritet shkonin edhe dy bashkëpunëtorët edhe dy bashkautorë në fakt në këtë krim, dy kushërinj të Jakimi, në fakt është bërë i mundur po ashtu edhe nga një sër kamerash sigurie përgjatë kësaj zone, dhe më pas në momentet që janë arrestuar kanë pohuar, të paktën duke ju referuar dhe burimeve, kanë pohuar disa detaje të rëndësishme që ende në fakt nuk bëhen me dije nga ana e grupit hetimor për shkak të hetimeve, por sipas hetuesve dhe prokurorisë të Tiranës kanë qenë të vlefshme për të çuar deri në identifikimin e Gjergj Sukalit si një nga personat e tjerë që kanë organizuar këtë ngjarje, këtë vendosje tritoli në automjetin e Gjon Menës, por edhe për të identifikuar tashmë dhe porositësit e vërtet apo kush janë personat e vërtet në krye të këtij grupi.
Gjensila, falenderoj, atëherë faleminderit edhe për këto zhvillim të fundit.